Me kamerën e televizionit Star Plus kemi ardhur sot në fshatin Qafgrad të njësisë administrative Shkrel të bashkisë Malsi e Madhe. Rreth 250 banorë të kësaj zone të përkthyer në 75 familje vuajnë prej kohësh mungesën e ujit të pishëm. Ata i bëjnë thirrje të gjitha institucioneve përgjegjëse të marrin masat e menjëhershme, pasi sipas tyre vetëm një banor po bën tërmundur furnizimin me ujë të pishëm të gjithë zonës. Vetëm pak kilometra larg qendrave të qyteteve, realiteti në fshatrat shqiptare mund të quhet pa frikë mesjetar. Disa fshatra të Reçit në Malësi të Madhe, edhe pse të etiketuara me komplimentet më të mira për turizmin, lënë shumë për të dëshiruar sa i takon investimeve nga pushteti vendor. Ujë i pishëm mungon prej shumë muajsh, duke e kthyer në një sfidë me vete furnizimin me të, pasi në të shumtën e rasteve ata detyrohen të përdorin kafshët për ta mbushur me bidona në fshatrat përreth. Për këta banor, e vetmja shpresë për të ngritur zërin kanë mbetur mediat, pasi institucionet përgjegjëse sipas tyre kanë mbyllur sy e vesh. Uj ka mi 5 muaj, 6 muaj që nuk ka hiq. Me ka marrë, këtu deri në Reçposhtër, në Mosëll. Vujtje, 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 s'me genë mesjetina. Gjallë vesh, me vujtje më tu i bleje, me bota. Asë dhe një burim tjetër kun maja saj bot nuk e kanë përveç ujtë që kanë pas. Kanë kanë tre tuba, kanë zirë njenin. Veta ta e dinë se përse kanë zirë jashtë lojet. Po të pakten, me një ure gjysë, gjithë Reçi, të kenë, dy ure gjysë, gjithë Reçi, të kenë ujë në dispozicion, dhe më thënë në jena shumë të pak në qënë më të. Furnizimi 24 orë me ujë e quen luks, ata kërkon që të pak të në 8 orë në ditë të kenë ujë të bolshëm. Në këta pas ujë 24 orë, në s'pa thonë me pas 24 orë, me pas 8 orë. Reçi është pjesë e bashkisë Malësi e Madhe, e cila ka në dorë të gjitha investime që mund të kryhen në të. Asfaltimi i aksit rrugor ishte një premtim i mbajtur nga ky institucion, por nuk duhen lënë në harres problemet e tjera.